Qindra vezhgues ndërkombëtare janë prezente sot në qendrat e votimit për të monitoruar procesin e zgjedhjeve lokale. Organizata më e njohur për zgjedhjet Odihr ka sot në të gjithë Shqipërinë 337 vezhgues, të cilët po monitorojnë procesin e votimit e do të ndjekin më pas edhe numerimin e votave, procesin e ankimimeve deri në shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Odihr ka publikuar tashmë një raport për ecurinë e fushatës elektorale. E nesër në mesditë do të dalë me një deklaratë paraprake për standardet e zgjedhjeve lokale. Pas daljes së rezultatit përfundimtar, Odihr do të nxjerrë edhe raportin final, I cili shërben si pikë referimi jo vetëm për klasën politike shqiptare, por për të gjithë faktorin ndërkombëtar. Ambasada amerikane ka sot në terren 14 vezhgues, të cilët po ndjekin e monitorojnë standardet e procesit zgjedhor. 10 vezhgues janë pjesë e delegacionit Parlamentit Evropian, I cili gjithashtu ka sjell misionin e vet për të parë mbarvajtjen e procesit të zgjedhjeve lokale. Pran Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë akreditur edhe vëzhgues nga ambasada italiane e slovene. Gjithashtu edhe Instituti Demokratik Amerikan I ka paraqitur Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për akreditimin e 5 vëzhguesve afatshkurtër.